ku po atakohet lufta e shajt e jona pra ushtria shërimtare e Kosovës, çdo individ që i përgjigjet kësaj proteste flet në vete dhe kërkon drejtësi. Ftojmë gjithë qytetarët pa dallim feje, pa dallim politike, partitë politike, qytetarët, organizatat civile që të vinë në protestë. Kjo është protestë që organizohet bipartijake, është pura shqiptare. Qëllimi i joni vetme është që të kërkojmë drejtësi dhe solidarizohemi me Hashim Thaqin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin, Recep Selimin dhe gjithë të tjerë që pa drejtësisht po mbahen në gjykatën speciale pra në Hagë. Duhet ta kuptojnë gjithë opinioni edhe këtu, po gjithandej që ne nuk i thrasim protesta dhe nuk i kemi thirrë asnjëherë që të kundërshtojmë ose kundër drejtësisë. Por protestat tona pikërisht në këtë rast ku po atakohet lufta e shajt e jona pra ushtria shërimtare e Kosovës, protestat i kena thirrë dhe çdo individ që i përgjigjet kësaj proteste flet në vete dhe kërkon drejtësi. Pra, atje është duke ndodhur pa drejtësi dhe në këtë rast. Në rastin e parë kërkohet drejtësi, ndërsa protesta është e orientuar kur atje po ndodh pa drejtësi. Kjo gjykatë është politike dhe qëllim vetëm ka që nuk do të arrijë asnjëherë të barazoj luftën tonë drejt dhe të pastër me gjithë ato që ka bërë ushtria, policia dhe shteti serb në Kosovë. Ju bëjmë thirrje, i ftojmë gjithë qytetarët pa dallim feje, pa dallim politike, partitë politike, qytetarët, organizatat civile që të vinë në protestë, të shprehim pakënaqësitë tona, të kërkojmë drejtësi dhe protestat të jetë e qetë dhe e dinjitetshme. Dhe besojmë se mas Këshillit Organizativ që protesta do të jetë masive dhe ftesa jonë është pa dallim, i ftojmë të gjithë. Kërkojmë kërreret të lirohen, sepse përmes kërrerëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës kjo gjykatë nuk e ka problem vetëm Hashim Thaqin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin, Recep Selimin, po përmes tyre tendencat. Konform ligjit për organizimin e protestës kemi adresuar 2 kërkesa madje në qytet Shkupit se konform ligjit për veçeverisje lokale për sheshet dhe bulevardet kompetent është qyteti Shkupit. Kemi bërë kërkesë para 3 jave në qytet Shkupit, të njëjtën kërkesë dytë e kemi adresuar para 1 jave, kemi marrë një konkluzion për ta paguajtur taksën komunale, gjë që e kemi bën, dhe presim procese sipër për të na dhënë lejen. Normalisht nuk mendoj që duhet të ketë ndonjë pengesë, për arsye se kjo është drejt kushtetuese e çdo qytetarit në vendin tonë. Ne jemi shtetas këtu në vendin tonë dhe kemi drejt të ngrijmë zërin për çfarë do që mendojmë. Kjo protestë nuk është adresuar kundra ndonjë etnitetit. Kjo është protestë që organizohet bipartijake, është pura shqiptare dhe këtë protestë shqiptarët nuk duhet ta përkrajnë parimisht, por realisht